Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. E hoqi nga rrjetet sociale pas deklaratave të Angel Shkirë, reagon Binjadan Inshani. E kam kërkuar disa herë. Pak ditë më parë nëpërmjet një video live, Angel Shkyra vuri në dieni se do i përgjigjej çdo pyetje e të ndjekësve, nga ato personale dhe deri tek aventurat e saj në Big Brother VIP. Mes shumë pyetjeve, Angeli t'ju kërkua të fliste dhe për raportin me Benjadën, ku për herë të parë ajo tregoi se ka hatërmbetje mes gocave. Angeli tregoi se gjatë kohës kur ndodhej brenda shtëpisë së Big Brother VIP, mamaja e Benjadës e kishte ofenduar në rrjetet sociale. E për këtë moderatorja ka pritur një falje të paktën nga ana e Benjadës, por që nuk ndodhi. Benjada nuk më kërkoi ndjes kur për komentet ofenduese të mamas së saj. Kjo gjë më lëndoi, zgjodha të hersh dhe të vazhdoja rrugën time. Nga ana e saj ka patur tentativa që ne të flisim dhe të takoheshim. Thjesht unë nuk kam qenë e gatshme, pasi më vonë mësova se ishte veshtatzan. Pas deklaratave dhe Angelit, Benjada vendosi ta hersh nga ndjekësit e saj në Instagram. Së fundmi, Benjada ka folur për deklaratat e Angelit, teksa ishte e ftuar në Wake Up, ajo rrëfeu se ishte përpjekur për të kontaktuar me moderatoren, por një përgjigje nga kjo e fundit nuk erdhi kurrë. Pavarësisht se mund të ketë bërë gabime, ajo theksoi se në intervista është treguar mjaft e kujdesshme me fjalët. Nuk mund të përfshi persona të tjerë. E kam kërkuar, i kam dërguar mesazhe. Jam kujdesur gjithmonë në intervista me fjalat që flas të mos lëndoj asnjë njeri. E bukura është që personat të flasin e jo të flasin me të tjerët për mua, por me mua. Mund të kem bërë gabime, por kur më kanë pyetur për Angelin, kam qenë shumë e kujdesshme sepse gjërat duhet të zgjidhnin bashkë dhe jo nëpër studio. Nuk i kam uruar se kam parë që ka një ftohje nga ana tjetër. Sot do i çoj një mesazh se është munduar të flas nëpër kanale të ndryshme, po tash do jem e para që do e përqafoj e do flas. Nuk kam asnjë lloj ngarkese negative me të, është shprehur Benjada.